Të dashur shqiptar kam zbuluar diçka të frikshme. Po bëja shaka me kompjuterin dhe po bënim bashkë një tregim të mbështetur me një ngjarje të vërtetë për një djalë që kthehet nga kisha e Laçit dhe i ulet një flutur në dorë. Dhe ai e përfituron këtë si një shenjë nga Zoti. Dhe unë i lutem kompjuterit që ta kthej këtë tregim në një rebus në vend të fjalëve të vëj ikona. Dhe këtë bën kompjuteri. Dhe në atë moment, unë kuptova se si funksionon gjuha sumere. Në gjuhën sumere, të gjitha fjalët janë të përbëra nga imazhe, 2 ose 3 imazhe, që ne i mendojmë si fjalë rrokje, gjoja nga gjuha shqipe pëllazge. Në fakt, këto janë imazhe rebus. Pra është një lloj fjalësh ku çdo fjalë përfaqësohet nga një imazh i vetëm. Tani këtë nuk mund ta kuptosh po të mos ta lexosh tregimin tim. Përpiquni të gjeni aty kuptimin e imazheve në shqip dhe do kuptoni si funksionon gjuha sumere. Pra gjuha sumere nuk është folur kur, është një gjuhë shenjash. Mirë po shenjat janë kaq të sakta sa që është e pamundur që pa ndihmën e ndonjë lloj kompjuteri të mos ketë asnjë gabim të vetëm. Tani, kur shpërtheu lufta për gjoja shkatrim në armëve të Saddam Huseinit në Irak, Muzeu i Irakut përmbante 16.000 objekte artefakte të lashta të gjuhës sumere, të cilat janë grabitur, dhe ushtarët amerikanë ishin aty dhe bënin sikur nuk shikonin asgjë. Pra janë grabitur nga njerëzit e shkretëtirës për të shkatruar këtë qytetërim të lashtë. Unë nuk po them që ka patur kompjutra 5.000 vjet para erës sonë, por rezulton që njeriu ka qenë më i mençur atëherë se sa tani. Pra, inteligjenca e njeriut ka ardhur duke u ulur. Njeriu i asaj kohe ishte ai aftë të krijonte rebuse, lloj fjalësh me shenja, ku çdo shenjë përfaqësonte jo rrokje, por një fjalë tjetër. Dhe do ta lexoni tregimin tim dhe të gjeni aty pikërisht shenja që përfaqësojnë fjalë. Kompjuteri nuk arrin dot t'i lexoj, por ju do t'i lexoni dhe do ta kuptoni si funksionon gjuha sumere. Pra gjuha sumere nuk është krijuar nga fjalët njerëzore të shqipes, por nga njerëz që kishin aftësi kompjuterike në trurin e tyre dhe ishin shumë të aftë se sa njerëzit e sotëm. Ky është përfundimi i studimit tim. Dhe ka dalë kjo pikërisht duke bërë shaka me kompjuterin, me inteligjencën artificiale, e cila ka zbuluar se si funksionon gjuha sumere, ose më saktë unë kam zbuluar duke u tallur me kompjuterin. Ju lutem lexoni tregimin dhe gjeni fjalët që përfaqësohen me ikona si në gjuhën sumere. Shenja e fluturës së Laçit, një meditim mbi të pashpjegueshmen. Rruga për në ishte një shtektim i gjatë nëpër kohë, por kthimi nga e mbante në një gjendje ngrohtësie metafizike. Breshëri lutjesh dhe simbole të përpjekjes njerëzore për të ndriçuar të panjohurën ishin lënë pas, bashkë me përshpëritjen mistike të martave të shenjta. I mbushur me atë paqe që vjen kur dorëzohesh para diçkaje më të madhe se vetja, hipi në Venisi udhëtimin drejt pa e ditur se po lëviste midis dy botëve, asaj të përditshmes dhe asaj të mrekullisë së fshehur, ndërsa fitoi shpejtësi, duke sfiduar hapësirën, një e vogël, me ngjyra të çelura si një fragment drite i shkëputur nga fillimi i botës depërtoi nga xhami i hapur. Për një çast, ajo u sol si e hutuar, duke përshkruar rreth mbi panelin e si për të thënë se rregullat tona të ngurta të lëvizjes nuk vlejnë për të. Por më pas, pa asnjë droj, ajo u ul mbi e tij, ngriu. Jo nga frika, por nga ajo habi e pastër ekzistenciale që ndodh kur njeriu përballet me të mbinatyrshmen e thjeshtë. Nuk fluturoi më. E ulur mbi kyçin e tij, me krahët që hapeshin e mbyllej ngadalë një ritual i qetë që dukej se diktonte vetë ritmin e kohës, ajo u bë shoqëruesja e tij e heshtur. Udhëtimi vazhdoi. Fushat dhe fshatrat kalonin si imazhe kalimtare të një realiteti sipërfaqësor. Dhe ishte aty, e palëvizshme, si një pikpyetje e gjallë, si një përgjigje e pashpjegueshme që nuk kërkon fjalë për të kuptuar. Nuk guxoi të lëvizte. Në atë heshtje plot kuptim, ai ndjeu se një fije e padukshme, e thurur nga vetë fati, e lidhte atë çast të thjesht me thelbin e besimit të tij. Ishte një vetdije e thellë,
sikur universi, përmes asaj krijese të brisht, po i pëshpëriste ndërgjegjes së tij një të vërtet universale. Në këtë pafundësi, ti nuk je vetëm. Kur hyri në periferi të aty ku qetësia e natyrës mbytet nga zhurma, kaosi dhe nxitimi prej betoni i jetës moderne u ngrit përsëri. Bëri një rreth të fundit sipër timonit, sikur po vuloste një premtim, dhe më pas, po aq mistershëm sa erdhi, u zhdua nëpër xhamin tjetër, duke u rikthyer në pafundësinë nga ku doli. Vazhdoi rrugën me një të brendshëm. Ai kuptoi diçka më të madhe, mbase besimi nuk është një kërkesë e vazhdueshme përmes fjalëve, por aftësia për të parë se si e shenjta manifestohet pa paralajmërim në jetën tonë. Kujdesi i plotfuqishëm nuk vjen me dëshmi të zhurmshme, por shfaqet gjithmonë në format më të lehta, më të brishta dhe më të papritura.